Hetimet për trafikun e drogës me avionin italian që ngeci në plazhin e Divjakës marrin një rrjedhje krejt të re. Policia ka arrestuar 24-vjeçarin Aurel Pupe nga Lushnja, i cili rezulton të jetë i përfshirë në këtë trafik. Burimet të policisë kanë sqaruar se Pupe u prangos pasi shenjat e tij të gishtrimve u gjetën pas analizave që u bën pakove të drogës në çantat e sekuestruara në pyllin e Divjakës më datën 10 maj. Gjykata e krimeve të rënda, ndërkohë ka marrë për Pupën masën e arrestit me burg për akuzën e trafikut të drogës të mbetur në tentativë. Për të dyshuarin, disponohen prova që e përfshin drejt për drejt me procesin e paketimit të drogës që do të ngarkohej në avion. Arrestimi i tij erdhi pas përgjigjeve pozitive nga laboratori i kriminalistikës që saktësoi se shenjat e gishtave në pakot e mbështjella me natriban i përkasin 24-vjeçarit nga Lushnja. Ndërkohë në të njëjtat pako janë gjetur edhe gjurmë të tjera të cilat janë verifikuar dhe e përpasoi disa persona janë në kërkim. Provat shkencore që faktojnë se Ashashi është paketuar nga një banor i Lushnjës, vënë në dyshim gjithë dëshminë e arrestuarit Sajmir Bajrami, i cili i kishte deklaruar se e kishte bler drogën në Kruj. Në këtë mënyrë, pista e re hetimit përfshin një tjetër grup kriminal të radhë me qendër në zonën e Lushnje-Fier, që mund të ketë mbështetur trafikun e drogës me avionin e pilotit italian Giorgio Riformato.